Forumi ekonomik botëror ka bërë një përmbledhje të përfundimeve të ekspertëve se si mund të ndikojë COVID-19 tek turizmi dhe tek kultimet menjëherë pas daljes nga izolimi. Kanë qenë ekonomistët Simon Johnson dhe Peter Bone që kanë thënë që mungesa e vaksinës kundër koronavirusit do të ndikojë drejt për drejt në kufizime më të forta në lëvizjet njerëzore. Nga ana tjetër ka qenë Këshilli Botëror i Udhëtimeve dhe Turizmit që ka bërë disa parashikime se si mund të ndikojë COVID-19 në vendet e punës në sektorin e turizmit dhe të udhëtimeve. Sipas Këshillit Botëror të Turizmit dhe Udhëtimeve, rreth 50 milion vende pune janë në risk globalisht, duke u përkthyer kështu në një reduktim të vendeve të punës në masën 12 deri në 14%, por gjithashtu një tjetër përfundim që vjen nga Këshilli Botëror i Turizmit dhe udhëtimeve është që udhëtimet ndërkombëtare do të reduktohen në masën 25% këtë vit. Por edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka pasur një ndikim të ndjeshëm COVID-19 në sektorin e turizmit dhe sipas përfundimeve të Oxford, vetëm gjatë muajit prill dhe maj ndikimi në turizmin dhe në udhëtimet ka qenë në masën 81%, por edhe në muajt në vazhdim pritet të ketë një ndikim të ndjeshëm. Vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjatë vitit 2020, pritet që të ketë një humbje prej COVID-19 në sektorin e turizmit dhe udhëtimeve në masën 519 miliard dollar të përkthyera në një tkurje 1.2 trilion dollar në ndikimin e përgjithshëm ekonomik. Por edhe një tjetër lajm jo i mirë na vjen nga ekspertët, të cilët thonë që do të reduktohen ndjeshëm ose totalisht edhe udhëtimet e shkurtra ndërkombëtare dhe udhëtimet e gjatë për të vizituar vende të shumta.